Në seancën e sotme ndajsa di Koniqi i akuzuar se ka vrarë 4 persona ka dëshmuar Qesk Simoni, të cilit Koniqi i ka vrarë gruan Fatmirën dhe djalin 3 vjeç Xhekun. Baba i 3 vjeçarit të vrarë i është drejtuar trupi gjykues për të hedhur poshtë deklaratat e bëra nga i pandehuri një seancë më parë, ku tregoheshin histori të paqarta për shpëtimtar të Zotit dhe për një fëmijë 3 vjeç me fuqi prej djalli. E dëgjova sa diku në televizor ku bënte si i çmendur i është drejtuar Qesku trupi gjykues, por mos e besoni. Ky njeri nuk është i çmendur, por është një shpirt i keq në formën e vampirit që vriste njerëz nga më të pafajshmit e nga më të mirët. Tani e kuptoj se më kanë ndjekur për të më vrarë me grua dhe me fëmijë prej vitesh, ka shprehur i përlotur babai dhe bashkëshorti i viktimave. Me gjatëtoci ai ka vrarë çiftin Isuf dhe Kudret Esula e më pas, me hipokrizi ka thënë se ishin njerëz të mirë e se duhet i ketë vrarë dhëndri, ka dëshmuar njeriu që njihej me vrasësin prej vitesh. Vetë 62 vjeçari Koniqi ka pranuar edhe në këtë seancë se ka vrarë 4 viktimat, por ka akuzuar prokurorin se nuk ka bërë punë hetimore për të, madje ka kërcënuar përfaqësuesin e akuzës se do të ngrejë një padi penale ndaj tij. Deklaroj se prokurori a ditë për me rënduar akuzën time, akuzën kundër meje, ka deklaruar duke falsifikuar në dokumentin shkollor. Në 7 klasë që e kam, në 12 klasë. Një falsifikim të tillë nuk i lejohet asë një njeriu dhe jo një prokuror. Për këte, unë kërkoj ndjekje penale për prokuror. Prokurori çështjes Ilir Golemi ka depozituar më pas para trupi gjykues disa prova materiale. Rrobat të gjetura në shtëpinë e Koniqit e të njollosura me gjakun e viktimave, fotografi dhe ekspertiza të vendngjarjeve, por mbi të gjitha, dërshkrimin e vrasësit kur përshkrueshin ngjarjet, si dhe projekti për të vrarë edhe 20 njerëz të tjerë me familjet e tyre.